në një gjik të afër, që është gjiri Gramës, ky shefi misionit anglez, që thamë Quayle, kapiteni Anthony Quayle, ka bërë dhe dy takime me Skënder Muçon. Shefin e balit. Dhe ai përshkruan shefin e balit të Vlorës, të zonës në përgjithësi, por që mbante kishte lidhje edhe me Dukatin, Skënder Muçon. Dhe në ato dy takime, ky i tregon në shënimet, në ditarin e tij që ka botuar me njerë në 45, pa mbaruar lukta. Kishin filluar akoma ato helmet e lukës të ftohtë. Dhe është shumë i sinqertë. Ato që thot i ka vërtet, i ka të sakta dhe sinqertë. S'kishin filluar lukte të ftohtë, si thua që me frontin komunist, me bashkimin sovjetik, që të manipuloheshin ngjarjet. Dhe ai e tregon që ka bërë një takim në muajin e shkurt të 44, ka bërë mas një muaj në mars dhe janë dalë keq. I kanë sepse ky thoshte ju bashkëpunoni hapur me gjermanët. I thashtë Skënder Muçon. Dhe Skënder Muçon mu përgjej, i cili ishte shumë i zgjuar thoshte, po ishte shumë i hapur me mua dhe më tha troq, ne bashkëpunojmë me gjermanën kundër komunizmit. Se ne e dim që ju do ikni një ditë nga Shqipëria dhe do ngelen komunistët, kush do i luftoj komunistët? Prandaj ne po bashkëpunojmë me gjermanët për të zhdukur komunistët, cilët ju nuk i doni. Ne e dim shumë mirë që nuk i doni komunistët në pushtet. Po i dhaj, ne nuk i duam komunistët pushtet, por ne kemi vendosur një standard që kush lufton në krah të gjermanëve është armiku jon. Kush lufton kundër gjermanëve është aleati jon dhe ju e keni vendosur veten kundër nesh. Në kuptimin afatgjat strategjik, ky është edhe gabimi balli. Nuk veproj si e djatha italiane, për shembull. Pambarësisht se refuzuan komunistët, ata krijuan njësitë e tyre partizane, duke pasur të drejtën e pushtetit. Edhe në Francë gjithashtu, edhe djatha ka luftuar, domethënë pushtuesit gjerman. Këtu te ne pati një, si thua, një arsyetim tjetër, edhe sepse këta baballarët, po themi, që ishin kryesisht ballit, ishin dhe mosh të pjekur, ishin më të pjekur, se partizanët më të vjetërit ishin Shekje Peqi ishte 40 vjeçë, kupton, edhe më i vjetërit, themi, kurse këta ishin, kishin bërë dhe luftën e parë botërore, dhe e ngatëruan luftën e parë me luftën e dytë. Harruan që luftë e dytë që një luftë për eksistencë, gjë të cilën e kishin shpallur dhe anglezët e amerikanët që në atë marrëveshjen e Atlantikut të famshme, deklaratë e Atlantikut, që kjo është një luftë për jetë a vdekje. Këtu nuk ka të luash, të bësh diplomaci. Këta balli ndoqi rrugën e luftës parë botërore, do më thënë që duke me një diplomaci salone është mos të digjet, ne mi vëndi vogël dhe shkuan, ca shkuan me austriazët në Shkodër, ca shkuan me francezët në Korçë, ca shkuan me italianët në Vlorë, këshu nda elita, po themi politike, në luftën e parë botërore.